Një dit pas konfirmimit të një rasti me pasoj vdekjen nga meningjiti, mjekët tregojnë shenjat dhe kujdesin që duhet treguar për të mos u infektuar nga njerëzit që mbartin këtë virus. Sipas mjekëve, sëmundja përhapet përmes kolitjes dhe të shtimës. Është sëmundje ngjisi, domethënë vjen nga kontakti i ngushtë mes dy personave. Por rrugët janë rruga kryesore e shpërndarjes është rruga ajrore, me spërklat e pështymës, gjatë të shtimës ose të kollës, shpërndar nga personi infektuar të personi i shëndosh. Ato implantohet tek zgavra e hundës ose ajo e gojës, dhe pastaj pas e kalojnë barierat mukozale futen në qarkullimin e gjakut deri në tru. Më të rrezikuarit nga kjo sëmundje janë fëmijët, të moshuarit apo edhe personat me sëmundje kronike. Ndaj kujdesi duhet të fokusohet te ata e të nisë me njëherë mjekimi me antibiotik. Kontingjentet më të predispozuara për të zhvilluar këtë infekcion bakterial apo viral janë fëmijët, janë të moshuarit, janë personat që vuajnë nga sëmundjet kronike, personat që kanë një sistem imunitar të rënd, kura e vetme është me antibiotik, me të ajo e trajton. Ndërsa virali është diçka më e lehtë dhe mund të kalojmë ndoshta edhe në shtëpi. Meningjiti është një sëmundje virale bakteriale e cila prek të gjithë ata që kanë imunitet të dobët. Ndër shenjat e para dalluese janë temperatura e lartë, të vjellat dhe dobësi. Instituti i Shëndetit Publik ndërkohë pritet të nxjerrë analizat e tjera sa i përket të dyshuarve si të prekur nga kjo sëmundje.